Fëmijët që para dy dekadave i mësonte për jetën pa luftë, tash janë bërë prindër. E kështu, këta të rinj nga Drenasi bashkë me familjet e tyre i dolën ta presin në aeroport në vizitën e parë që e bën në Kosovë që nga viti 1999. Për veteranën ushtarake kanadeze, Sophie Leves Buzvej, është moment shumë emocional e njëkohësisht i befasishëm. Producing babies. Këtë takim ish pjestarja natës, thot se kishte pritur që dy dekada. It's been a long 20 years in the waiting. Janë bërë 20 vite që kam pritur që të vi këtu, dhe tani jam mbushur me emocione, por jam shumë e lumtur që ju jeni të lirë dhe të gjithë këta janë gjallë. You're all alive. Pashëruajtja përveç misionit ushtarak ishte angazhuar edhe si mësuese. Military police started a scout troop. Policia ushtarake filloi trupën vëzhguese dhe më kërkuan që unë të jem lidere dhe u futa në të. E më pas rash në dashuri me ta, ishte leti duash fëmijët. Çdo të diel takoheshim dhe për 19 vite i kam kërkuar, por në vitin e kaluar i gjeta të gjithë. E kësaj ish nxënësit i kam përgatitur dhurata. I've saved it for 20 years now. I just wanted to... Dërsa, ish përkthyesi i saj, Recep Salahu, ja shpalosi një flamur kanadez, të cilin ajo ja kishte dhënë për kujtim para dy dekadash në kampin e Drenasit. Pikrisht me ndihmën e përkthyesve, edhe 21 fëmijët merrnin leksione atë botë. Gjatë çdo të diele, ne kemi organizu, do të thotë një dy orsh maksimumi kemi pas, kemi bë lojra të ndryshme, pastaj përveç lojrave kemi pas edhe do të thotë një përkthys i cili ishte aty dhe na tregonte histori të ndryshme. Veterania e forcave të NATO-s do të qëndrojë në Kosovë deri më 16 qershor. Gjatë kësaj kohe do të vizitojë vende të ndryshme dhe do marr pjesë edhe në aktivitete për shënimin e ditëve të çlirimit.